e gjithë salla në këmbë. Ndodh rallë në ambientet e një biblioteke që holli të jehojë me duartrokitjet për kontributin që përcjell një botim. Por kështu ka ndodhur, teksa në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës ka hyrë Sir Noel Malcolm, eruditi, historiani, studiuesi që ka rrëfyer një histori të shkurtër të Kosovës. Interuar Sir Noel Malcolm, ju jeni nga sëra që i keni dhënë dritë historisë Kosovës dhe Shqiptarëve. Në çdo rresht të shkruar, me të vërteta e fakte të pasrënjoshme, asë njëherë më qarta se tash. Ngjarja që i bëri bashk, Shqiptarë të Kosovës e të Shqipërisë, ishte dokumentari realizuar nga ish ambasadori Mal Berisha në Britaninë e Madhe, premiera e të cilit u mbajt në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. Është një triptik që i kushtohet tërësisht vlerës historike, shkencore dhe ndikimit që ka pas libri i Sir Noel Malcolmit në zgjedhjen e çështjes së Kosovës me titull Kosova, një histori e shkurtër. Jam i sigurt që sonte do të mësoni ose rifreskoni memorinë me shumë gjëra të bukura dhe të rëndësishme për historinë e Kosovës, dhe sidomos çmitizimin e teorive shoviniste antishqiptare dhe antikosovare, parë edhe në kontekstin e ngjarjeve që Kosova po i përjeton sot. Dokumentari është krijuar si një mirë njohje për kontributin e Sir Noel Malcolm në njohjen e historisë së Kosovës, e jo pak si ndikuese në fatin e mëvonshëm të saj. Edhe kur kemi paqe, zhvillohet një betejë. Po kjo betejë nuk është midis njerëzve, po është midis librave. Dhe aq shpesh më bjen mend, sepse më duket që është betejë midis librave të Sir Noel Malcolm, pra Kosova dhe Bosnia, një histori e shkurtër, dhe në anën tjetër, një libër tjetër, që më besoj hum betejën, Balkan Ghost i Robert Kaplan. Libri Kosova, një histori e shkurtër, e fitoi epitetin e një vepre kyçe referenciale për çdo që dëshiron të njihet më gjerë dhe më thellë me historinë e Kosovës. E kishte menduar ta shkruante këtë libër për publikun perëndimor, me idenë që të rrëfente dhe sqaronte duke shpjeguar e të shpjegonte duke dokumentuar dhe argumentuar për Kosovën e cila ndodhej në prag të luftës. E kam botuar një vit para luftës, besoj, shpresoj se libri kishte pak influencë mbi politikën e perëndimit në një periudhë krizës. Edhe e kam shkuar sigurisht për Kosovë. Por jam vetëm historian, si kam thënë, edhe besoj se në shkallë shkencor, mbrojtja më e mirë është vërteti. Shpresoj se kam shkuar vërtetin për Kosovë. Kjo është pra ajo fotografi. Një fotografi e realizuar gjatë luftës në Kosovë e vërteton më së miri këtë. Në mes të qershorit të vitit 1999, kur trupat e NATO-s hynë në Kosovë, mes mira fotografisht që janë bërë në ato ditë të çlirimit të Kosovës, një ushtar norvegjez i KFOR-it, Kenneth Andersen, e shkrepi një fotografi që mbase edhe nuk ka marrë shumë vëmendje, jetë një ushtar britanik, i ullur dikon Prishtinë, duke lezuar librin Kosovo Short History, Kosova një histori e shkurtër, i shkruar nga Sir Noel Malcolm. Në pikpamjen time, kjo fotografie ka fiksuar në një pamje lezimin e historisë dhe bërjen e historisë një kosisht. Mal, ju falenderoj për filmin dokumentar. Turpohem pak për të dëgjuar komplimentet të tile. Kisha për shtypje se si kisha arritur gabimisht në funeralin tim. me gjithatë nuk kam vdekur, jo ende. Sir Noel Malcolm është erudit, poliglot, historian, studiues që njeh më shumë se 20 gjuhë të huaja, mes tyre dhe shqipen. Faleminderit. Fillimisht spikati si gazetar në pasqyrimin e situatës në ish Jugosllavi, aty ku ndodhen dhe konfliktet e përgjakshme. Pas historisë shkurtër për Bosnjën, shkroi librin Kosova një histori e shkurtër. The New York Times aso kohë e quajti si udhëzuesin më të mirë për hapat që duhen marrë nda një katastrofe fatale.
Përveç këtij libri dhe tre agjentëve perandorak, Malcolm ka shkruar dhe studimin Historia shqiptarëve, rebelët, besimtarët të mbijetuarit. Në botimet e tij ai vënë dukje aftësi drejtuese të shqiptarëve në elitën veneciane dhe në ato osmane, deri në perceptimin e sotëm të politikës që po zhvillohet në Ballkan. Një sër anglez, profesor në universitetet më të mira, dekoruar edhe nga presidentit e Kosovës dhe të Shqipërisë, Ibrahim Rugova dhe Alfred Mojsiu. Historiani ngriti në këmbë sërish të pranishmit në Kosovë, që e vlerësojnë autorin si një ndër më të mirët për ngjarjet që mbajnë rajonin tonë të trezuar.